anen ala thururin mutekabilin. Lene rahat fëmijën, se cili e bën punën e vetë. Ju xhamat, nëse unë jam më interesant nga një mu, nëse është ai më interesant nga natë, sepse kjo është mejdan, gara. Ai garën me të vetën, unë me temën. Tash ju zgjedhni ka keni me ngu. Ishin konë xhamit u falë tash me këtë rastin e dekoncentrimit të fëmijës. Xhamia tu ka, ki falet. Këtë xhamat i dali kizdet. Edhe kjo e fali namazin e dulë, sa edhe mas neve shef zarmin, ka në konë t'i gjira xhamia për me kri. Tha o musliman, tha ti pse s'dole për xhamia, tha na këtë dole. Tha unë isha koncentrum në namaz, isha i lidh me Allahun u gjerë, nuk shifsha kur gjosh ka pëndodhë rëst meje. E tash neve që ka në ndodhë, kur koncentrimi në mungon, në dekoncentron edhe aktiviteti i një për fëmijëve tonë, bilbilave xhamiave tonë, Allahu u gjerë i mush xhamia tonë me këta fëmijë. Na nuk duhet me pas problem për fëmijëve në xhamia tona. Për kundrazi, duhet mu knaq. Sot ata kur bëjnë gjurmë edhe na pengojnë direkt apo indirekt, kjo është argument se në këtë vend ka me pas njerëz që kanë me adhuru Allahun edhe matutje. Për ndryshe, kur s'kena me pas na fëmijë që i bim xhami, atëherë dije se ky din ka marrun këtë vend. Allahu i rujt, e i boft hajrit, e i mush xhamia tona me ta, i boft inshallah taala kalorës të Islamit edhe krenarit të këtij populli shqiptar inshallah taala.